kompenzu. Jo, po flas për projekte zoti deputet. Pse çka kanë ata domthonë ata s'kan drejta çka? Ata 8 milion më vërshu prapa, çka do të më u bëhet me njerëz? Domthonë skenderoi. O burokracia, burokracia qytete, ata nuk ka qytetor ti vani. Nuk po flasim kur. Se mos po përkra ato projekte e ka fol për stadione me rregull tip, a di çka e ka flet zoti deputet? Je ka flet me mburrje që je ka në ndërtu stadion atje me rregullat FIFA 4-5, ndërkohë s'ke financu projekt që e bën të mundshme mu ka përcy problemet që është shkaktuar nga fatkeqësitë natyrore dhe vërshimet, ku mund ta ketë faj pas faj në komuna. Po aty ku po kalojmë na? Ka projekt. Na aty kalu, na jena aty kalu qeveria. Ka projekt. Po kalu në Ministrisë Infrastrukturës, jo komunave. Në luksit që sa sporti luks, po ta themi jo shumë luks stadiumi, jo e pas. Nëse e krahasojmë me se kemi asnjë, kemi me ose kemi asnjë, po ata luajnë në Shqipëri. Na përllaç. O, po, ai nuk ka problemi aty i Ferizorit, se pse kia se kemi Prishtinë. Ke s'ka bën me një Ferizor. Prishtinë se gashi, por ato po them, prioritet besoj që është për sportin. Po, po. Lutem se duke e dëgjuar deputetin sinqerisht unë e di që ka qenë drejtat komunal tha pra që Ministria e Infrastrukturës i ka marrë përsi për kryrjen e këtyre urave të cilat janë të nevojshme në raport me pas periudën pas vërshimeve. Jo, më duhet për ato se ato që një vjet në janar ju mbo vërshimet Skënderaj halo bizneset edhe infrastruktura nuk është rregullu. Një vjet. Një vjetë, a di që ka bizneset familjare kanë falimentu. Kanë pas falimentu, s'ka një zëmë falimentu, alo bizneset familjare, 10.000 euro i ka pas i ka shtim biznes, ka falimentu për shkak të vërshimeve, s'ka ka faj komunë aty, edhe nuk janë gjendje mi rimbursu, ende si kanë i... Ka probleme edhe për fermer për vitit kaluar vërshimet në komunat ndryshme. Këti kemi shënimet. Vesh për ndëllidhen të qashtja... Po i skasë qeveria, zotë i kevë Jo, jo, po i keni kompetenca për me bërë rimbursime. Të fojë është fatkesi natyrore. Se s'pja i bërë komunave që atë bugjet. Fojë të komunës, asë qeverit, asë biznesit, asë qytetore. Ajo është fatkesi. Qeveria i ka kompetenca për rimbursime. Nuk jam të ly fajtori. Po lesës jam të vojë për këtë mund, jam të vojë. Po dhe po, legislacionin fuqi e obligon qeverin qendrore, më morë në qashtin të tila, kur shpallën situatat tjerë zakonçme, o kri puna, më morë të fajnë e përgjësis. I pjani bugjetin komunave edhe e shifne. Kemi lujë për vit, veç ta përfundojt të qashtja, deputet vinë nga Ferizoj. Po. Jeni, e dini, besoj që jeni të vedishëm që Ferizoj është komuna e dytë ma e fuqishme soj përket kontributeve në bugjetin e shtetit. Pitë të të mëjë dhe 20%, po. Po. Edhe ka zero investime të reja kapitalit, deputet. Mos një lutem. Po, sinqeresht, po, po, zero investime kapitale. I keni dy rrugë qërume në dy katunde atje për shkak të aktivistave t'ju që jo mbo. Mos një lutem, se kjo është e pa drejtë që ka bëthuni në publik. Mos një lutem. Mos një lutem. Po, mos një se s'janë vërtetër të që t'ju thuni. Po, ti pilinjit budgetit i kom dzirë. Mos me argumentua jo. Pilinjit budgetit i kom dzirë shenime. 16 milion euro investime që do të bëhe në vitin 2024. Janë projekte edhe të reja e në existuese. Ka mundësi, në këtë bugjetit, është stadiumi. Stadiumi. Jo, për e mështë në stadiumi. Vishë pak se më thatë që është... A do, pro, më ta spjegu dhe njëherë? Bërë në vishë edhe unë, për ju spjegoj edhe diska. Bërë më pytjen, unë të ju përgjigjën. Pra, në kodin bugjetur, të vitit 2017, nuk shkrun cili stadion dhe cili lokacion ka me undërtu. Nuk shkrun. Në kodin bugjetur të 2017, thuë që ka me undërtu stadioni në Ferizaj. Nuk ceket. As lokacioni, as emri stadionit, as kur gjo. Pra, është e parapame në kodin bugjetor të vitit 2017. Ermal, leja ta është ta spjegoj. Se, Ermal, dhe stadion, dhe ki fakti për gjithë. Ja, ja, të lutem, zotit ime, e kam përgjithësit. Se jo, kemi këtu, kemi... Veç më lejoni të flasë. Po, jo, po... Nëse nuk më lejoni, asë një është nuk më lejoni. Po, du me kesh të folën, ma ndërprejve në gjysë. Une, ndërprejve për shkak se ja pa qëtë argument, për që një pretendojnë komuna e Ferizoj. Po, jo, Ermal, se është problemi nuk kanë fare faj. Se kontratat kolektive jo nënshkru nga qeveria pa drejtësisht i mirën komunave. Pa e pyt komunat i kanë nënshkru. Kër qkoje auditori përgjeshën që pëthët përshka këtë keq menaxhimit. Jo, auditori pëthët, që shpeja jep një paret mësim dënzve kër ju nuk jene nënshkru së kontratave kolektive? Po së pëtë vetë, thesor